Sikke ja. Sønne. Ja. Sikke gang spyr. Og Mador. Ja, kommer. Çfarë mendon që do të bëni unë në çdo çdo biznes? Jo, do të vetëm të tatë të tashi. Po çet kemi më shumë njerëz. Edhe kemi pak rritje rrogash. Sa jasht shumë karburant është problemi kryesor. Shumë është shumë. Se di ajo që është e keqe që është katron makinën në shtëpi. Vin makinat me ujë kontet. Kontet. Ju po jeni high tech farm? Po ndodhet. Po ndodhet. Tona kundar. Deri të vëgjë. Kundar.